900 kg cannabis u sekuestruan mbrëmjen e së dielës në plazhin e Zvërnicit, gjatë një operacioni të përbashkët të policisë kufitare të Vlorës me Guardia di Financën italiane. Gjetja e lëndës narkotike me peshë në total 900 kg, fare pranë bregut të detit u bë e mundur pas një hetimi një mujor. Policia arrestoi në flagrancë 6 personat, moshës nga 49 deri në 24 vjeç: Eduard Grabova, Redion Hasanaj, Napoleon Arshiaj, Ilir Qejvani, Jani Bajramaj dhe Eduard Abazi u kapën në momentin kur tentuan të ngarkonin lëndën narkotike në Gomone, vendin e quajtur Hunda e Plakut, vend në të cilin kishin transportuar pakot me lëndë narkotike nëpërmjet dy automjeteve tip Benz dhe Toyota. Mjeti lundrues u largua menjëherë sapo konstatojnë ndërhyrjen e forcave të policisë nga toka në tentativë për t'i shpëtuar ndjekës, por është bllokuar nga policia kufitare dhe Guardia di Financa pak minuta më vonë në gjirin e Portonovës në Zvërnec. Gomoni e sekuestruar ka për masat e 6 metrave gjatësi dhe 2.4 metrave gjersi dhe me një motor 75 kuaj fuqi. Policia dyshon se ka edhe personat të tjertë implikuar në këtë trafik, ndaj po vijon hetimet intensive.